Një pjesë e konsiderueshme e individëve shqiptar deklarojnë se nuk kanë mundësi që të blejnë apo të ndërtojnë një shtëpi që është në kontrast me lulëzimin që po përjeton tregu i pasurive të paluajtshme së fundmi. Banka e Shqipërisë në indeksin që ajo harton për treguesin e besimit të bizneseve dhe konsumatorëve, një prej pyetjeve e ka të lidhur me blerjen e shtëpive. Pamundësia për të blerë një shtëpi ishte më e larta në pjesën e parë të vitit të kaluar, sidomos në 3 mujorin e dytë, kur balanca arriti në gati 90% për shkak të pasigurisë së krijuar nga pandemia dhe rritjes së papunësisë. Megjithatë, në realitet, tregu i pasurive të paluajtshme në atë periudhë ishte në lulëzim. Të dhënat e tjera në Instat treguan se ndonse në periudhë pandemie, rënja ekonomike dhe konsumi filloi të tkurret, sektori i pasurive të paluajtshme në vend ishte i vetmi që nuk e ndjeu as pak krizën. Për 9 mujorin e 2020-s, transaksionet e pasurive të paluajtshme arritën në 76 miliardë lekë, duke shënuar sërish rekord për periudhën në fjalë që nga viti 2009. Përgjigjja e dytë me balancën më të lartë negative është ajo për blerjen e një makine. Balanca e përgjigjeve në 3 mujorin e parë të vitit 2021 ishte minus 61.2%. Sipas Eurostat, Shqipëria është një nga shtetet me numrin më të ulët të automjeteve në raport me popullsinë së bashku me Maqedoninë.